Gjithë zonave të Vlorës që të martoheshe, duhet të vidhje në shpinë e nuses. Për zotin ça. Veriu pastaj e kishte kështu zbriste, edhe zbriste në fushë, edhe ça të gjente e merrte. E merrte Se ka qenë i ngjitej në mal varfër, edhe ka qenë kanë qenë shumë të varfër. Po prit prit se ka dhe Albana diçka nga Bibla për të A ku shtuar. ka merr mi, kështu thotë Bibla. Kështu thotë Bibla? Pa shu e ke ku ka merr. Urdhëro. E thotë Bibla, po jo vi. Po ne që kemi merr edhe deklaroj. Po ne ne që kemi mësuar keq mor Arbiz. Bi e një gjo, mund të zume gjyku Biblën as Kuranin, po këto fenat në Shqipëri ne i kena me nipt. Edhe këto biznese. Po ça do feja me nipt, aman? Unë e di, unë e kam pas ko një komshiun tim që ka pas shumë burga, kupton edhe thote, atje te galeria poshtë në Spaç thote, aty mashim Ramazan, aty festoshim Krishtlindjet, aty gjitha, sepse Ajo gjaja, xhamia ma madhe, ma bukur në botë është ajo që ke në zemër, thotë Muhamedi. A kupton? Kështu që ti e man edhe Krishtlindjen, edhe Ramazanin, ti e man po edhe atje në galeri 13 në Spaç. Kurse tani këta janë ba me nipt. Këta, pasunia, kjo është prona jeme, kjo prona jeme. Po kur s'kishte kisha xhamia, kishte shqiptari mo vlla, ka të dolën Kur do ndalemi, kur do ndalemi se paneli tjetër po zhurmon, ndërkohë që pret të fillojë ndeshja, kur do ndalet kjo Kush hajdutëria mo? Po, hajdutëria. Duhen politika drastike për po. dënimet po jo, dhe për shkollu, dhe për shkollu po rininë. Po nuk i shkollove këta rob, mhm. që t'i mësosh po se si jetohet vetë. Duhet rikthimi i dinjitetit njerëzor, më nuk Me politika pra quhet. Po jo mo, dinjiteti është procesi i brendshëm. Nuk kemi burgje të dënojmë njerëz, Ornela, s'ka burgje, nuk ka burgje. Nxjerr ato që janë për Dënohen për 4 gram drogë, dënohen për një varse. Nuk kemi dhe këta të mëdhenj mbeten përjashta. Gra që kanë vrarë burrat, nxirri jashtë ato të shkretat më. Mi pra po kreu, pse ja kanë bërë mirë burrave. Njeriu është pasuria kapitale, kush e ka thënë se Mirë kanë bërë.